shkruan me Robaza. Lajmi i parë sot herët në mëngjes ishte një postim i ndihmës sekretarit të shtetit për Europën dhe Euroazin Jim O'Brien me ish ambasadoren amerikane në Shqipëri Uri Kim dhe kreun e Spakut Altin Dumani. Postimi i quan të mbreslën se arritjet e reformës në drejtësi në Shqipëri duke i referuar bilancit të Spak. Postimi pason të disa lajme të prodhuara nga Washingtoni për zbarkimin e gjithë drejtuesve të Spak atje dhe takime gjithë agjensit ligjë zbatuese të SBA-ve dhe u pasua po nga lajme të tjera. Jim O'Brien është një nga diplomatët më me përvojë të SBA-ve që është marrë gjatë me Kosovën dhe Shqipërinë. Para kësaj detyre ai ishte përgjegjës për departamentin e sanksioneve në departamentin e shtetit, ose thënë më shqip të njeriu që shpall listën e personave non grata, dhe kur i shikon këto të gjitha bashk vizitën e gjithë prokurorëve të SPAK në SBA, mbështetjen direkte dhe të personalizuar për Dumanin, e kupton reagimin e egër të përditshëm të Berishës kundër atij që ai e quan skap dhe reagimin e kryeministrit Edi Rama që lavdërohet me reformën në drejtësi. Dëshpërimi i Sali Berishës më shumë se sa nga suksesi i SPAK vjen nga mbështetja e SBA-ve për të. Problemi që ai ka është se SPAK dhe SBA janë alat dhe janë bashkuar dy armish në një vend dhe po përpiqet ta çajë këtë rrethim duke u përpjekur të kompleksojë Edi Ramën, duke i thënë se SPAK nuk po sulmon qeverinë pasi komandohet prej Edi Ramës, me shpresë se do të filloj të ankohet dhe ai. Edi Rama është akoma më i pamëshirshëm, ai nuk është gjahtar dështimesh, por gjahtar suksesesh. Ai është politikani që në fakt SPAK i ka masakruar qeverinë dhe gjithë pushtetin e socialistëve. Janë 5 kryetar bashkisht në burg, 3 në hetim, deputet, ministra, zëvendës kryeministra dhe 90 zyrtar të lartë që janë në dyert e burgjeve, por nuk do të ndihet i dëshpëruar. Dhe ky po tregohet edhe më i pamëshirshëm me Berishën në këtë debat. Në vend të bëj si Berisha dhe tankohet për goditjet e SPAK, ai lavdëron SPAK-un, e mbështet në çdo goditje ndaj tij dhe akoma më shumë sot e konsideroi reformën në drejtësi një vepër të Partisë Socialiste. Ajo fotografia në Washington, nëse Berishën e dëshpëron këtë e motivon për ta përvetësuar si merit të tij. Reforma në fakt ishte një iniciativë e Partisë Socialiste e mbështetur nga SBA dhe BE, të cilët detyruan në fund dhe Partinë Demokratike ta mbështeste. Në këtë aspekt askush nuk gënjen. Berisha ka të drejtë në fakt kur ndihet i pafuqishëm që ja morën pushtetin që kishte në drejtësi dhe e përballin me dyert e burgut. Aq më tepër kur shikon se si ata që e gjykojnë dhe hetojnë dhe ata që e shpallën non grata janë bashkë në një foto që në mëngjes. Në mentalitetin e Berishës, dhënia e votës për reformën në drejtësi është si dhënia e besës nga anët e tij, që ai nuk duhet të prekej dhe gjithë tërbimi buron nga ajo që e quan besprerje. Edi Rama nuk e ka këtë problem, ai përpiqet të krenohet politikisht që reformën në drejtësi e bëri Partia Socialiste pasi iniciativa e tyre është. Problemi është se socialistët janë në provë deri ku do të përballojë Republika e tyre Republikën e prokurorëve, e cila është e vetmja rrezik për të zhbërë pushtetin e tyre. Në një krahasim ekstrem, socialistët i ngjajnë dikujt që po përdhunohet, por ka vendosur ta shijojë dhe jo ta ankohet pasi e di që nuk ka shpëtim. SBA dhe BE kanë po ashtu të drejtën që u ka dhënë vetë politika shqiptare të kontrollojë rezultatet e kësaj reforme për të standardizuar vendin me standardet e një drejtësie perëndimore dhe ndjehen të kënaqur që reformën në drejtësi e bën socialistët, e votuan demokratët dhe e fituan ata. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.